Po ndoshta atë kërkon edhe pastori, pastor Paulini, duke qenë se edhe ai ka bërë një thirrje dhe ka ftuar të gjithë besimtarët që ta deklarojnë fejen e tyre, pavarësisht se ajo është opsionale. Kështu që le ta përfshijmë pak në bisedë. Edhe ndërkohë i themi edhe mirëseerdhe atë Grigor Palushit, mirë se vjen. E kemi në bisedë. Pra na është bashkangjitur në bisedë për të patur edhe opinionin e besimit ortodoks. Pastor, si e shihni ju për te të qenurit, pra për te komsis, për te etnis, për te të qenurit shqiptar, ju mendoni që duhet deklaruar edhe feja? Në fakt, do bashkohem me Zotin Gurra në një pikë që është shumë rëndësishme. Një gjë unë nuk do ndroja dhe nuk do të ndroj sa ti e mbi tokë kombin tim. Unë jam shqiptar dhe unë jam aqë mirë njohë Zotit që më ka krijuar shqiptar, sa nuk do ndroja kombin tim me asnjë lloj kombi tjetër. Kjo është gjë shumë e rëndësishme për ta kuptuar. Dhe kur ti këtë gjë kaq themelore në një sensus e vendos opsional, ne duhet kuptojmë që jetojmë në një vend ku varfëria është aq e thellë sa që njerëzit për të mbijetuar nuk kanë kohë për të menduar as kombin dhe as fen. Dhe as politikën, as partinë dhe as qeverinë. Dhe mendojnë si mund të mbijetojë ditën e nesërme. Dhe kur ti je në një situatë të tillë, e ke shumë të lehtë që me shumë pak para ti të qesësh edhe kombin, ti të qesësh edhe fen, e ti të qesësh edhe votën e së të interesën se kush është më që e drejton vendin. Këto janë gjëra për mendimin tim që unë jam shumë dakord me Zotin Gurra. Është shumë e rrezikshme në një vend të tillë që sidomos opsioni i komsis është lënë opsional. Nuk mundet që unë sot të më teket të jam anglez. Nuk jam. Si mund? Dhe unë mund ta bëj në censusin që kam, e kam të drejtën, unë jam anglez. Problemi është që ne nuk duhet, unë mendoj që kjo është diçka shumë, ku diun, është rrezikshme. Pse? Është rrezikshme për shkak se unë nuk do doja thash që njerëzit për hallet që kanë, nevojat që kanë, interesat që kanë, këtë gjë kaq të çmuar, sepse shiko, Zoti nuk ka qenë, nuk se është. Po e thoni, pastor, se po e thoni disa herë pjesën e shitjes, po. Zoti nuk është budall që ka krijuar shqiptar. Po. Pra, në qoftë se unë si shqiptar kam zgjedhë me keni krishterë, është zgjedhja ime. Po kur Perëndia e krijoi kombin, ai nuk ka qenë budall. Dhe nuk mund ta lejojmë në dorë të budallëkut që ne këtë gjë kaq të çmuar që e ka krijuar Zoti, ne t'ia lëmë njeriu të jetë opsional. Jo, njerëzit duhet të vërtetojnë që janë shqiptar ose jo, me gjëra të cilat faktikisht janë të mundshme. Pra këtu unë bashkohem me Zotin Gurra. Ndërsa për sa i përket edhe kur tha që pra ju e mendoni që edhe kjo bashkëtesë fetare, pra edhe të qenurit të paturit shumë fe për te komësis, pra shqiptarë edhe musliman, ortodoks, katolik, ungjëllor, etj. E bën, e tregonë një farë forme që është shqiptar, tregonë një farë forme që është jemi në Shqipëri, pra gjithë kjo bashkëtesë fetare.